Bashkia Malish ndërhyn në shkollën e fshatit Pendavinj, një shkollë kjo tek e cila nuk është vendosur dorëqe prej ndërtimit të saj në vitin 1970. Kushtet për zhvillimin e mësimit kanë qenë mjaft të vështira dhe për këtë arsye lindje dhe nevoja e rikonstruksionit të ambienteve të kësaj shkolle. Kryetari i Bashkisë Malish, Gëzim Topçiu, bën me dije se ndërhyrja te kjo shkollë do të bëhet në dy faza. Bashkia Maliqit në kuadër dhe të investimeve të vitit 2020, një nga investimet e saj në fushën e arsimit ka rehabilitimin e shkollës Pendavinjit. Do të punohet me dy faza edhe në varësi të fondeve që ne posedojmë nga pjesa e arsimit për këtë zë. Faza e parë do të ndryhet tek çatia, tek soleta e katit dytë, në shtresat, dhe faza e dytë pasaj do të ndryhet në dyert dritare, të cilat besojmë që në prag të vitit të ri shkollor do të ketë përfunduar. Po bëjmë përpjekjet për ta realizuar në kohë dhe me cilësi. Janë fondet të buxhetit të bashkisë të planifikuar për vitin 2020, janë rreth 3 milion lek, të cilat do të menaxhohen nga ana jonë në një situatë të shpejtë për të bërë të mundur që viti i ri shkollor të shërbejë fëmijëve në këtë shkollë të rikonstruktuar. Gjithashtu, kryetari bën me dije se te kjo godinë do të ndërtohet edhe një qendër shëndetësore si dhe një ambient për moshat e treta, e cila do të mund të përdoret gjatë pushimit për çlodhje dhe për të kaluar kohën e lirë.